Așa o vom zis. Haide, bărbat, am cu bun, ne vrem cu jos. Haide, mă stau o tipă sub bucur, mă ungă se fer. O ce un drac e așa tu, ne ce cu boche, hazdă, vezi mă ungă. Ce să vezi? Am pizza e tra nu e fit să boi de la hile. Să ne să bar noți, pas. Gorti, mă sfar pas nu compensă ce om lămnă bol. Ei, cadă, cadă. Cu e bre grot, cu e zare, ce faci? Ai, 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 mi-aș cu te vrea, ți-a de top, să mă. Era tot cum e pe joi. Cum e drum? Ce te diconer? O dore. Bisho la pe perbinta rodine, pa ta cofre. Ke ti trago? Jo, ja pa ona, ke. Hajde, ke pa ona dojdeš ko maj hus. Hajde me vardje se vola gleda po na dole. Ti benje ne ti ne dani u sa. Ta ka ne dobro. Ne dani da la se co ditaš bele. Ko je igru na vas? U školu čen. Čen. Na čen us kumet pungnas. Malzijar? Malzi. Ja zima zima da. E ce pa hongaș na cuca, că ne pune să mă vă stani rob mi rosa. Bog te jubire. Cu e ki grumonte? O scunte vede. Ce? Norsam. Ra zuti no pe di una che mor grupo shpi, a me ne des da ta de vete da shu shpi. Ma pe ku hiti tona? Ne ka zuar ne ce. Pa da ja mi odol zu gule jot ja. O die, se prebit se tem shnai farti kod me prasit bukur bog ka bobare zeza ta shana. Prasit ka ashtu banu. Më le shta sa unë a thotë në për. Thotë dhe? Sa unë a tani e pjotë a thotë janë, që e thotë, atë përshë atë sy të qërë e kia? O, dur t'ju thotë shë kështë i ka qitë thotë. Thotë i ka qitë që t'ju? Po t'i grumë vesh të tutë, pele! Në dhe t'i vesh në përëqina, në për të boja, pele! Po së gollë, e sot një shkën me t'punës, po dhe t'përshkej? Po po me t'punës, e ke për t'jel? O djel, a pelerisht të dofë shkën bina dikos në diska se përshra zotin gojë o këti tanira. E të se gjithë, dhe në cacë kira me linua 13 rësopi bjendë, për nëjë gore, ku i kini grot? O le t'kallë zoa që atje, mua në të shkën me si. Mërë, shkën mërë me punë dve i ta? Puh! Zëtë, më marrë, pa katastrofi që ka... A e jam janë një ofdes janë. Dash preset një dash rëne. Qësh do një? Qësh mërë, së mërë përveç ka onë në shtë që për prezat, zëtë, a e një me me në kërë të po. A e në që e në troshtë e sugjës. Që atë e për më dërëkët, për i mirë, pa qësh për e zaj ta? Ale, kalore, jam jam zë Ja koj në unë shkoj të dojë, orë furët, gani në tanirat, edhe me grorë rrasë në që të. Ka përre, në shkoj të dojë uja përre. Hajde, hajde, hajde bere flejë se sanë zonë një ditës me ongërë. A në se ju ka zërë një ujë. Se të ujë, se të përshë shpijë të në nëndë, si ju ka shku që shtë më. A dhe këtë ma gëtën të që e dhe dikë tjetër. A dhe ka për tërë, ka për tërë. Pasha zërti kur bita në kryes ty, në parë ditë mos shkënjere për grua Po ma shëpërën të dhebë që përsa në shpitën unë Po ma shëpërën djeti se përën shpitone Po se golla ja pune ko Po se golla ja pune ko shkën të dhetët të të hollët të doja të tezja shkën e Se në hollën e gëllë kam E që amë mi kështë të krevet ju më thështë të tjenë Dorim, dorim, që më shkën Po më një muaj me po buken Që ku me të një mu më rëna ku zhë njerë pa ta që i mojë E unë isha për dëk në ty Po ljeva ma i në shkën rëtë thonë bash me të që Që të ma fipruhë Të drejës që i pa jonë në të plokë U është pejtë e ardo i gjumë U kej se pas ka njënës, anë në më në shpendit